I madhi Zoti ka shpalos njerëzimit emrin e ti falës mbi 90 herë. Për çfarë? Për t'i treguar pra njerëzve, për t'na treguar neve, si krijesa dhe si njerëz që bëjmë gabime, që i madhi Zoti ka vendosë neve me na falë. Por, aja e besimit islam, kjo tokë që përjetojmë nuk është e jonë. Ti mund të lavdrohesh sa dush që kam kaq metra tokë, kam kaq prona, kjo është tjetër gjë. Në qovë se ti, vlla dhe motër e bekuar, bën një gjinafë dhe thu Zot më fal, ti ke fillu të shpëtosh. Po në qovë se ti thu, në basi bën një gjinafë që e meritojsha unë të bëj këtë gjinafë, sepse unë jam dikushi dhe më lejohet, sepse ati që ja bëra është askushi këtu nga musliman, këtë e shën shejtan. Kjo është dalimi. Njerëzit shumë devotshëm thamë, bojnë pak gabime. Njerëzit e devotshëm bojnë pak më shumë gabime, musliman dhe muslimanet e përgjithshme bojnë shumë gabime. Por një gabim nuk tolerohet. Aske shumë devotshmit, aske devotshmit, aske më pak devotshmit. Që ne të bëjmë gjinaf, edhe të na duket sikur s'kemi bua si gjë. Ajo që s'na lejohet neve është që të bëjmë gjinaf, dhe brënda gjinafit jemi më ndjemdhej. Sepse nga musliman, këtë eshën shejtanë.